gjithë zotin nderoj dhe zotin ju shpërblet sot të ftuar keni hoxhën tonë dhe vllajën tonë Enes Koga, i cili vjen nga Kosova. Zoti nderoj dhe zoti ju shpërblet dhe ju zoti nderoj dhe ju shpërblet. Pa humbur kohë inshallah të fillojmë me ligjratën e hoxhës me temën e si adhurimit, duke qenë se është edhe periudha që është duke na ardhur muaj i madh edhe muaj i begatit Ramazanit, edhe është muaj i Kuranit, muaj i adhurimeve. Pak a shumë besoj edhe këtë temë do të thonë përshtatet, edhe është koha më të përshtatshme dhe më të bukur që përfitojmë një tjetrin. Mos u bëj kohë, të lejmë fjalën e Hoxhës, Zoti ndërroftë dhe Zoti e shpërblet. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Falenderojmë Allahun te barekuhu te ala, dërgojmë salavat dhe selam në të dashurit tonë Muhammedit alayhis salam, të nderuar vëllezër dhe motra, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Në radhë parë, shfrytëzoj rastin që vëllezërit tim, mikun tim, imamin tuaj, hoxhën juaj të nderuar Bilal efendiun, ta falenderoj njëkohësisht edhe juve që na keni bërë ftesë dhe na keni japur rastin që ne kemi prezant me ju në këtë vend të ndëkuar, insha Allah ta'ala. Allahu ju shpërbleft për mundësin edhe rastin që na keni ardhur që të vinë këtu në xhamin tuaj dhe të përkujtohemi me vetë. Tema për cilën do të flasim sonte titullohet knaqësia e adhurimit. Si që ta dhe hoxha i nderuar, pasi që ne jemi në prag të muajit të Ramazanit, kanë ngelur edhe pak ditë, duke lutur Allahun fuqiplot që në radhë parë të jemi gjallë, të jemi shëndosh dhe mirë, Allahu të na mundson që të presim muajin e bekuar të Ramazanit ashtu si duhet. Më pas, i lutim Allahun fuqiplot që Allahu të na bëjë të mundur që të marrim maksimalisht shpërblimet dhe mirësit e këti muaji, insha Allahu ta'ala. Elementi, një prej elementeve më kyqe, prej elementeve më vendimtare në muajin e Ramazanit, pa dyshim është edhe elementi i adhurimit, i ibadetit. Andaj, sonte me lejnë Allahut, unë do të provoj që në radhë parë të inkurajoj veten dhe pastaj do të provoj që ju të inkurajoni dhe të nxiteni në sferën e adhurimit, nga se ne kemi nevojë që të angazhohemi sa më shumë në sferën dhe botën e adhurimit dhe sa më e madhe të jetë përpjekja dhe angazhimi ynë në sferën e adhurimit, atëherë ne kemi mundësi edhe të shijojmë dhe të përjetojmë kënaqësinë e adhurimit. Unë do të mundohem të flas me gjuhën edhe atë dialektin që do të jetë i kuptueshëm për ju, eventualisht nëse do të lëshim e përdorim ndonjë term të dialektit Kosovës, më bëni halal. Sonte e kemi ligjëratën knaqësia e adhurimit, unë po kam dëshirë ta them titullin me dy fjalë të vjetra, lezeti i ibadetit. Besoj që ju e përdorni termin lezet, knaqësi. Ibadeti e ka lezetin e vetë, adhurimi e ka knaqësinë e vetë. Sikur pejgamberi ynë alayhis salam na ka përgëzuar kur na ka mësuar, kur ka thënë se imani, besimi përmban në vete ëmbëlsirë, halalut iman. Andaj, ne, kur futemi në sferën e ibadetit dhe të adhurimit, nuk duhet të jetë poenta dhe qëllimi ynë i vetëm që ne vetëm të adhurojmë Zotin. Ky duhet të jetë hapi ynë i parë. Mirë po, poenta dhe objektivi ynë kryesor, qëllimi ynë më vonë, kur futemi në botën e ibadetit, duhet të jetë që ne të arrijmë të përjetojmë dhe të shijojmë knaqësinë e ibadetit. Dhe momentin kur një njeri e përjeton dhe e shijon knaqësinë e adhurimit, atëra nuk mundet më me jetu pa atë knaqësi. Sikur për shembull, ndonjëri prej neve i ka rastis me përdor një ëmbëlsirë, apo një ushqim, apo një pije. Nëse ajo ëmbëlsirë i konsiston me shijen e ti, të cilin e ka, dhe i pëlqen, atëherë ai ka pas kohë, ta konsumon prapa të ambelsim për shkak se i kalon shijet mirë. Njashtu dhe ibadeti, edhe adhurimi, ynë dhe Allah dhe gjelë, momentin
me tërë qenjen tonë në botën e adhurimit, atëra adhurimi në adhuron knatësinë dhe lezetin. Sot do të flasim për 5 gjëra. Gjëja e parë është se Allahu fuqiplot kërkon nga ne që në sferën e adhurimit të shpejtojmë, ndërsa neglizhenca, dembellëku, dembelia në sferën e ibadetit nuk është cilësi dhe virtyt i besimtarëve. Përkundrazi, është cilësi dhe mentalitet i hipokritëve. Kjo është çështja e parë. Çështja e dytë, do të flasim se sinqeriteti dhe gatishmëria serioze janë shkaku i çdo të mirë. E treta, do të përmendim se prej virtyteve dhe cilësive të besimtarëve është shpejtimi në adhurim. E katërta, do të përmendim ca shembuj nga ambicet e larta të muslimanëve të mirë të hershëm. Dhe pika e fundit është se në botën e arshimit në ahiret, përfundimin e mirë e kanë gjithë ata të cilët kanë veprat e mira. Po humbur kohë, përfitojmë me çështjen e parë, e cila është se Allahu kërkon prej neve që të shpejtojmë, që të nxitojmë në botën e ibadetit, adhurimit. Ndërsa e kundërta e kësaj, neglizhenca, dembelia, portacia, pa kujdesia në sferën e ibadetit nuk janë virtytet e besimtarëve. Përkundrazi, është mentalitet i hipokritëve, munafikave, të cilët Allahu dhul gjelal neve në i ka demonstru, në ka shpalos mentalitetin e tyre në Kur'anin famlar. Të ndruar të zërë, kur e lexojmë Kur'anin famlar, mësojmë jo pak herë Allahu bën thirrje që ne të shpejtojmë dhe të nxitojmë në adhurim apo drejt adhurimit. Për shembull, thot Allahu fuqiplot në kapitullin Ali Imran ayatin 133, wasari'u, shpejtoni. Shpejtoni drejt faljes Allahut. Një shembull tjetër në surën Hadid ayatin 20, Allahu dhul jalal thot wasabiqu, bëni gara, garoni në punë të mira. Pastaj në surën Gjumua ayatin 9, Allahu dhul jalal thot fas'u ila dhikrillah, nxitoni dhe shpejtoni në përmendjen e Allahut. Nuk duhet të jemi të hamendur kur është çështja që ne ti afrohemi adhurimit të Allahut, aty duhet të shpejtoj, aty duhet të nxitoj, aty duhet të bëjmë garë. Kush prej neve është ai i cili më së shumti arrin që të merr shpërblimin e Allahut të barëku ata. Ndërsa pse duhet të shpejtojmë dhe pse duhet të nxitojmë në sferën e ibadetit? Për arsye vëllazër se ne në jetën tonë në këtë botë asnjëri nuk e ka të sigurt se kur ai edhe sa do të jeton. Ne të gjithë e dimë se e kemi jetën të limituar me jetën e kësaj bote. Dhe asnjëri prej neve nuk e din se nesër a do të zgjohemi mëngjes. Nga se jeta jonë është në duart e Allahut fuqiplot. Duke patur parasysh këtë element, se ne nuk e dim se kur do të dalim prej jetës kësaj bote. Dhe të gjithë ne jemi kandidat potencial për mundo prej jetës kësaj bote. Duhet të nxitojmë. Sa herë na jepet rasti dhe mundësia që ne të zhytemi në botën e ibadetit, që ne ta bëjmë një adhurim, që ne ta kujtojmë Allahun, ta përmendim Allahun, të marrim një sevap, duhet të nxitojmë. Nuk duhet të lejojmë të na ikë ky rast. Përndryshe, nëse ne sillemi me neglizhencë, jemi të pa kujdesshëm, jemi në gaflet, nuk jemi vigjilent që të zhytemi në sferën e adhurimit, atëherë vjen momenti kur ne do të pendohemi. Mirë po, këto momente kur ne ndim keqardhje dhe pendohemi, janë momente ku neve nuk na jepet edhe një rasti që të përmirësohemi. Për ato Allahu xhelal në Kur'anin famlar në surën Toba 126 thot: "Wala yatubuna wala hum yadhakkarun." Thot ka disa prej atyre që sa kanë qenë në jetën e kësaj dhunjaje sa kanë qenë në dunja të gjallë, nuk janë pendur, nuk kanë bërë të obë. Wala hum yadhakkarun, as nuk janë përkujtu, nuk kanë marë mësim nga përkujtime. Ne nuk duhet të lejojmë që të vjen ai momenti, kur është momenti i keqardhjes, yawmul hasra, momenti kur njerëzit ndinë keqardhje, pse kanë leju t'ju ikë momenti dhe rasti, njetën e tyre në dunja, nuk kanë përfitu, nuk janë pendu, nuk kanë bërë
burave dhe në ditën ku njerëzit ndinë keqardhje ata pendohen. Mirë po, në atë ditë Allah nuk e pranon pendimin, është fjala në ditën e ringjalljes. Të ndruar më zonë, ne e kuptum se Allah u kërkon prej neve të nxitojmë dhe të shpejtojmë në adhurim. Para se të nxitojmë dhe të shpejtojmë në adhurim, kërkohet nga ne që kemi të sinqert dhe ta kemi atë vendosshmërinë dhe gatishmërinë e duhur, edhe pse pas pak do të dalim kësi pike veçantë. Allah të marë këtë ara në surën Tawbe në të regon dhe i demaskon hipokritët. Po gjallartë e ndërru të që janë prezent e din se ulemaja kaptinën Tawbe, surën Tawbe e kanë quajtur edhe me një emër tjetër, e kanë quajtur El Fadiha. Se në këtë surën, në surën Tawbe Allah i ka demasku hipokritët. Allah u gjelani e ka shpalos mentalitetin e hipokritave duke i qitur në shesh, duke i qitur në sipërfaqe të gjitha mentalitetet e tyre. Ne dhe puna intereson në këtë aspekt neglijenca dhe pakujdesia në sferën e adhurimit. E thamë edhe në fillim të ligjëratës, muslimoni dhe besimtari i vërtet, muslimoni dhe besimtari i mirë fillë, nuk duhet të lejon që ai të jetë i pakujdesshëm, të jetë neglijent, të jetë i pandërgjegjshëm, të jetë i papërgjithësi në sferën e adhurimit. Nga se kjo mentalitet i munafikave, Allah na ruaj, hipokritëve, thotë Allahu në Kur'an, duke shpalosur këtë mentalitet, surën Tawbe ayati 26, "Walau aradu al-khuruja la'addu lahu 'udda, walakin kariha Allahu bi'athahum fa thabbatahum wa qila qudu ma'a al-qa'idin." Kjo ajet në fakt ai aspekti kohor, ajeti flet për një betejë e cila ka qenë sfidë dhe sfrovë për muslimanët në kohën e Rasulit ton, profetit ton, Muhammed a.s. fletë për betejën e Tebukut. Një pjesë e munafikave, ata në fakt, asë që e kanë pasë në mendin e tyre të marrin pjesë aktive në këtë betejë. Mirë po, në përfundim të betejës, nga se sa për informacion të japin, pak informacione, i dini këto, po ja u rikujtoj. Betejën e Tebukut ka qenë sfidë dhe sfrovë madhe për musliman për disa arsi. E para, ka rastis dhe ka qëllu stina e verës. Dhapë shumë e madhe. E dyta, për herë parë musliman ka ndasht më ndonë të faqo me përadurin romake. E treta, musliman që janë detyru me dalë prej Medinës, me shku derin, kufirin e sotëshën, Arabia Saudite dhe Jordania në vendin, apo në qytetin e quajtur të bukë, i cilë është në pjesën veriore të Arabi Saudite. Dhe distanca largësia prej Medinës në Tebuk ka qenë për afërsisht 800 km. A mundeni me imagjinu këtë sfidë? 800 km, mjetet të transportit asaj kohë kanë qenë kali, deveja, gomari. Pastaj një pjesë e muslimanëve që janë përgatitur për me marrë pjesë në këtë betejë nuk kanë pas mundësi të kenë asë ndo një deve, asë ndo një kali dhe ka zgjat vajtje dhe ardhje kjulltim dhe në fund nuk ka pas luft, në fund nuk është bëna faqu pejgamberi me romaket. Mirë, po kjo ka qenë një sprovë, dhe në këtë sprovë dhe në këtë sfidë të madhe disa prej qytetarëve të Medinës nuk kanë mujtë me e japë provimin në mënyrë të shkëlqyer, dhe disa prej hipokritve që ata në fakt nuk kanë qëllimin me marë pjesë në duf, po kërë është këtë pejgamberin Medine, janë paracitë se ata kanë pasë qëllimin dhe kanë qenë të sinqer, po ja që një arsia, po një arsia tjetër, s'kemi mujtë me marë pjesë në këtë projekt. Allah u gjelar ka reagu me shpalje dhe i ka demasku, e ka shpalos të vërtetën, si kërë dhëtë Allah, walau aradu në khurugje, le addu, le hubrude, si kërë ata të ishtin të sinqer, e të kishin gatishmërin e duhur për me marë pjesë në këtë betej, ata kishin më pregatit. I kishin më pregatitit e duhur, mirë po ata asë në mendin e tyre nuk kanë pasë. Kjo me temën tonë, cila është linë,
Neve nuk duhet të na mungon qëllimi i mirë dhe gatishmëria edhe vendosmëria për me bëu punë të mirë. Nga se Zoti ynë xhella u ala shpërblen edhe për qëllimin e mirë. Thot pejgamberi alayhisalam në hadithin kutsi nga Zoti i tij. Një njeri i cili, një njeri të cilit i vije në mendje me bëu një të mirë dhe e bën një vepër të mirë, Allah e shpërblen me 10 të mira. Madje shpërblimi fillon me 10. Pastaj varësisht cilësisë veprës, varësisht qëllimit të fuqishëm të sinqer, shpërblimi rritet 100, 700 pa kufi. Vazhdon i dërguari i Zotit. Nëse një njeriu i vjen në mendje me bënjë të mirë, mirë po nuk e bën. E ka në mendje me bënjë të mirë, por ja nuk i jepet rasti me bënjë të mirë. Allahu e shpërblen prapë me një të mirë. Apo e shihni sa rëndësi të madhe ka njeriu me pas qëllimin e sinqer, me qenë me gjendje gatishmërie, jo gatishmëria, jo sinceriteti, pa kujdesia, gafleti, neglizhenca, përballë veprave të mira, në këtë rast përballë adhurimit, është mentalitet i cili nuk duhet të jetë pjesë e jona nga se kjo është mentalitet i hipokritëve. Çështja e dytë. Sinceriteti dhe gatishmëria dhe vendosmëria janë shkaku i çdo të mirë. Njëriu kur është i sinqert dhe njëriu kur ka vendosmëri është serios, atëherë këto janë virtyte që ty t'japin rastin dhe mundësinë me bëj çdo të mirë. Kënd problemi është nëse njerëzve u mungon sinqeriteti dhe nuk janë të gatshëm, nuk kanë vendosmëri. Më lejoni të marr dy të shembuj në këtë sferë. E keni dëgju sigurisht prej imamit juaj të nderuar rastin e një burri të madh si ka pranuar Islamin Selman el-Farisi radhiyallahu anhu. Selmani, i cili ka qenë njëri prej shokëve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, i cili ka qenë persian. Selmani në udhëtimin e tij, në kërkimin e të vërtetës ka kaluar nëpër peripeti të shumta. Mirë po ka qenë edhe i sinqert në hulumtimin dhe kërkimin e tij të vërtetës edhe i vendosur. Sa që për një moment ka ra edhe në robri, mirë po nuk është dërzu, nuk është ndalë duke e kërku të vërtetën, dhe i sa nuk është taku me pejgamberin tonë sallallahu alaihi wasallam. Është tregimi bukur, mirë po nuk është tani momenti me i tregu ato momentet në për cila momente ka kalu. Ajo që ka neve na intereson me e marë ajken e këti tregimi është se Allah Selmanin nga se ai ka qenë edhe i sinqert në rrugtimin e tij edhe i vendosur në kërkimin e të vërtetës. Një shembull tjetër në këtë aspekt e kemi shembullin e Musës alayhiselam, i dërguar i Zotit Musa alayhiselam. Si na përshkruan Allahu në surën Kef sinqeritetin dhe gatishmërinë e tij dhe sa i vendosur ka qenë Musa në kërkimin e dijes. La abrahu hatta abluga al-majma' al-bahrayni aw amdiya hukba. Musa alayhis salam kur ka vendosur me lyp dije, me këtu dije, thot un nuk do të ndalem. Un do të jem insistues, do të insistoj, do të vazhdoj. Në vazhdimsi me këtu dije. Edhe se nuk kjo merr kohë të gjatë. Për dijen, unë jam i vendosur. Dhe të Allahu te bareke ve teala i ka jep shumë dije dhe njohuri Musës për shkak se edhe ka qenë i sinqert në udhëtimin e tij, në kërkimin e dijes, edhe i vendosur. Hajde të jem unë tani më praktik, të jem më konkret. Lidhje me musafirin i cili do të ndalen pas pak ditë në Ramazan. Nëse ne jemi të ndëruar vëzër të sinqert dhe jemi të vendosur se do të marim maksimumin e të mirave prej Ramazanit, prej tani do të fillojmë përgatitjet. A kemi fillu të përgatitemi prej tani për Ramazan? Hajde të kthehemi në kujtesën tonë në Ramazanin e kaluar, vitin e kaluar. Çdo njëri prej neve në Ramazan ju diçka. Tani ti ktheu dhe bënja një korrigjim vetes. Ato çka i ke synu në Ramazanin e kaluar, a ke arrit me i realizu të gjitha? Po e zoj. Ka qenë objektiv dhe dëshire jotja
në shpirtin tonë. Nëse ti ke arrit 80% me i realizu planet e tua në Ramazanin e kaluar, në këtë vit, nëse ti je i sinqert, e ke nga dëshmërinë e duhur, dhe je i vendosur, ti dush këtë vit, nëse jo 100%, me arrit me realizu planin tënë, dush me qenë spaku 81% me i mirë sësa në vitin e kaluar 80%. Dhe thonë ulemaja, djetarët i slamë thonë, nëse ti në këtë Ramazan, del me i mirë se sa në Ramazanin e kalum, kjo është një prej shenjave që të tregon se Ramazanin e kalum dhe adhurimin që i ke bo, Allahu t'i ka pranuar. Mirë, po nëse ti del me këtë Ramazan me i zbehur dhe rezultatet e tua janë më të dobta, atër është një pikpyetje e madhe për Ramazanin e kalum. Andaj, vëllezër, unë po i drejtohem vetes dhe gjithë juve, a keni fillu përgatitjet e duhura me i bo për mujin që për avjan? A e kemi qëllimin, a e kemi prezent sinceritetin? A kemi vendosshmëri? A jemi gatshëm që t'i përmjelim durt dhe t'hudhemi se Ramazani është një stin me plët begati dhe mirësi? Ramazani nuk është një muj i rëndon si kur muajt e tjerë. Për ato kërkohë maksimumin me jo, nga se është ofertat të cilat neve në adhuron në mujnë Ramazanit, nuk kemi mundësi këto oferta me i gjithë në muajt e tjera. Për ato, sinceriteti, gadishmeria dhe vendosshmëria janë shkak dhe janë sebeb i çdo të mire që ne mund të kemë. Më lëni të marë edhe një shkambull tjetër në këtë aspekt. Ka anë një njëri të këpiga Mirja Alisam, ka qenë nomad, beduin, dhe pasi ka përfundu një betej prej betejave, pejgamberi alayhissalam ka fillu mja u shpërnda pasurinë e luftës ganimetin luftetarëve. Dhe i ka ardhur radha këtij njeriu me marrë hisën që i takon nga pasuria e luftës. I ka thonë këtij njeriu të dërguarit të Zotit, ma ala hadha ittaba'tuka walakin, thot, unë nuk kam ardhur mas teje, nuk jam bo musliman, edhe nuk kam luftu që me marrë pasurinë e luftës, po unë kam qeni sinqer dhe dëshira ime kur kam hip me te i ka qenë me ardhë një shigjet, a thu një shigjet, me ardhë një shigjet dhe me mëro këtu. Pejgamberi alayhissalam kur e dëgjoi këtë dëshmi, ju tha, nëse kjo është i sinqert me Allahun, Allahu ka më ia mundsu këtë çka ky e ndron. Mas një kohë erë momenti i një betejë tjetër. Ky person ishte prezent dhe kur përfundoi betejë, pejgamberi po i thotë muslimanëve, shiqoni kufomët, kush ka ngel prej besimtarëve në betejë, në fakt kush ka provu me e fitu gradën e dëshmorit shahidit. Në mesin e njerëzve që këshin betur në betej, e shojnë edhe këtë njeri, dhe i thonë, oj, në kuar i Zotit, a i personi në betej në kaluar që tha, unë kam hy në betej, që të më rokë, që të më godet një shigjet këtu, e gjetën në fushën e betejës, shigjeta e kishte goditur këtu. Nga se pejgamberi dhe nësë është i sinqert me Allah, Allah do t'ja mundësënë. Atëherë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u gëzu dhe vendosi me desh gjybën e tij. A thoni shoh gjybën? Gjybën atë mantilin dhe vendosi me gjybën e tij me mbështjell xhenazën, trupin e këtij burri dhe ja vali xhenazën dhe tha: Allahumma hadha 'abduka. Tha: O Zotim, ky është robi yt. Kharaja muhajiran fi sabilik. Ka dal si muhajir, është shpërngull, po e lidh hijretin rrugën tënde. Fa kutil e shahida, është vra si shahid, si dëshmor. O ana shahidun ala dhalik, unë jam dëshmitar se kë njëri i këtil ka qenë. Apo e shenit të ndëruar vëzër, sinceriteti dhe frytet e ti, ga dëshmëria dhe vendëshmëria për një gjithë të tjilë. Me leonit para dhe një shemu, para se të kalojmë të qështja e tretë. Pejgamberi alayhissalam u tregon shokëve të tij një tregim të bukur për një njerëz i cili ka jetuar në popujt e kaluar.
Një musliman i mirë i cili kishte jetuar në popujt e kaluar, shkon kishte momente krize, krize ekonomike dhe shkon tek një mik i tij i ia huazon 1000 dinar. I kërkon hua borx 1000 dinar. Dhe miku i tij i ofron 1000 dinar borx. Dakordohen edhe për datën kur ka me këtë borxhin. Mirë po personi i cili kishte marrë parat, bërç, jeton të ajë qyteti ku këta kishin jetu, ndahej për gjysën me det. Jeton të një pjesën tjetër e kishin mes detin. Kur erdi momenti dhe koha afati me këty borgjin, këj kishte përgaditur parat me aty borgjin pranarit parve. Mirë po kur dolin bus detin, ishte cakimi Zotit atë dit, moti ishte i fështirë. Kishte ra shumë shi, kishte erë, dhe anijet që ju shërbenin qytetarëve të i bartin prej kësaj pjesë, qytetit në këtë pjesë, atë dit nuk kishin ardhë anijet, përshka këse moti ishte i fështirë. Kyri kishte datën dhe afatin me këti borgjin. Mirë po shiqoni sinceriteti, i sinqer dhe i vendosu për me këti borgjin, se muslimani i vërtet, kër e merë një obligim, atëra a i zëdojt me kërë obligimin. Për fat keqë vëzër, unë nuk po flasën për Tiranë, se nuk e di realitetin Tiranë, po atë prej atje nga vijune, për fat keqë njerëzit i kanë humbur këtë vlera dhe nuk janë më besnik. Ta jetë fjallën, mirë po nuk respektonë marmeshën. E shkelë marmeshën. Këj vendosi ta mosat e kanë ditën me aty borgjin, pronarit parëve, vendosi me marë një copë druni dhe e gdhendi drunin dhe ato 1000 dinar i kishte shtini një strajc, ato një strajc dvogel, edhe e gdhendi drunin, i futi mrenda në dru dhe e lëshoj e hudhi drunin në det dhe tha, o Zotim, deti është kryesa jote, ti e din se unë sëtë kam një obligim, kam ditën me aty filanin 1000 dinar, unë po e kishte shkruar dhe një letër dhe ti e ai i cili e urdhënon detin me shku këto të thola te pronari. Pronari kishte dalë këtë pjesën tjetër detit. Me prita do t'i vjen borxhiu. Mirë po, sikur thënë, moti vështirë, anije nuk kishte udhtim. Dhe për një moment duke pritur, prit, dikur e humb shpresën, nuk sheh anije, nuk sheh lëvizje. Dhe kjo borë thot, hajri shalë, unë e dola me prit atë njerim që kisha bërgjdi, a i nuk e dhe, mirë, që të mësë këthejem shtepin time duar bësh, po e marë këtë dru, e s'paku do të përdori drunin në zjarë. Nuk po e di këse aty mërënda në druja në 1000 dinarë. Kër e murë drunin, ere të këshpia, e murë sëpaten, po i bjën drunin, e po aty një letër, edhe isha jo strajca e vogël me 1000 dinar. Allahu Akbar. Mirë, kur kalon 3-4 ditë, u qetësu moti, personi i cili kishte huazuar 1000 dinar, i kishte përgatitur edhe 1000 dinar tjera. Dhe po i vjen pronari, thotë zotri, para 3 dite, apo 4 dite, nuk është më rëndësi, kam provu me armë me takti borgjit, mirë po ka qenë moti i mikë. Thot, mirë po e kam mis një dru dhe aty kam futur me enda 1000 dinar. Thot, aty ki futur këto 1000 dinar, thot i kam marë. Thot, që qo, ja i kam përgatitur edhe 1000 dinar tjera. Se unë nuk kam qeni sigur, atë do të bindu i ndur. E kam përgatitur që nëse ti nuk i ke marë, unë prap ty të obligohem 1000 dinar. Mirë po që qeni vëzër sinceriteti dhe dëshmeria, ga dëshmeria, Allahu të barë të vëtara, e vlerëson të i mua se sinceritetin dhe ndëshmërin tonë. Qështë e tretë, tha, prej virtyteve dhe cilësive të besimtarve, është shpejtimi dhe nëzitimi në avurim. Allah të barë të vëtara përfletë për personalitetin e Musës a.s. në kaptimin Taha, a jetin 84, dhe, wa ajiltu i lejke rabbi i tërda, Musa a.s. dhe, o Zotim, unë po nëzitom të këtyr,
Shiqoj sa e bukur është kjo vëllazë. Musa alayhiselam po thot, po dëshmon. Wa ajiltu ilayka rabbi. Un po ngutem tek ty o Zoti. Me qëllim që ta fitoj kënaqësinë. Ne kemi nevojë të ngutemi, të ikim, të shpejtojmë tek Zoti ynë për me marrë kënaqësinë tonë. Nuk duhet të lejojmë kemi dembel. Kemi përtac, kemi neglizhen, kemi të pandërgjeshëm. Se po flitet për kënaqësinë e Zotit. Po flitet për xhenetin. Xheneti ka koston e shtrejtë. Xheneti nuk është një mall, a thoni mall, po, një produkt, nuk është një produkt i lirë, madje në Kinë. Xheneti nuk është produkt kinez. Po xheneti, edhe mirësitë e xheneteve e kanë koston e shtrejtë. Po atoni duhet të ngutemi. Duhet të jemi të vendosur, duhet të jemi serioz për me iman, mirësitë dhe shpërbimin që Allahu të barëkë ve teala i ka përgatitur për xhenet. Të ndëruar vëllezër, nëse ne arrim ta edukojmë vetveten tonë, nëse ne arrim ta kultivojmë në ndërgjegjen dhe karakterin tonë që të shpejtojmë, të nxitojmë punë të mira, atëherë çë natën e varrit, çë kur do të jemi në varr, kjo neve do të na shpërblet në të mirë. Dëgjojmë këtë hadith madhështor, po ju betohem në Zotin e madhërisht. Sot në shtëpinë time, duke i rilexu këto të cilat i kam përgatitur për ju, ky hadith më ka bërë përshtypje të madhe. Dhe të kohën më ka ngel në kujtesën time. Thot pejgamberi alayhiselam, shiqoni vepra e mirë që ti e vepron këtë botë si komunikon me ty në varr. Se ne besojmë se në varr jetojmë, po është jeta e varrit, jeta e përzakut. Vepra e mirë dhe vepra e keqe komunikojnë me pronarin. Nëse ti ke bërë vepra të mira në dunjë, vepra e mirë komunikon me ty në varr. Ma alimtuka illa kunta sari'an fi ta'ati Allah, bati'an fi ma'siyati Allah. Vepra e mirë ti të thotë në varr. Unë ty të njoh një njeri që drejt adhurimit të Allahut gjithmonë ke nxitur. Drejt kundërshtimit të Allahut dhe gjinave gjithmonë ke hezitur. Ha, shiqoje si duhet të jetë morali besimtarit. Besimtari për adhurimin e Allahut nxiton. Për me imo gjina Allahut besimtari heziton. Ndërsa ai gjunahçari, ai mëkatari kur është në pyetje me kundërshtu Allahut, shpejton. Kur është në pyetje me bo punë të mira, heziton. Ne nuk duhet të lejojmë të jemi si grupi i dytë, mirë po duhet të jemi si kur grupi i parë. Për ato, Allahu në gjelet, na jetë dy fotografi të kundërta, dy pamje të kundërta. Kur thëtë, kur fletë Allahu në gjelet për besimtarë të vërtetë, si janë ata në raport me adhurimin, Allahu në gjelet në surën Sejdë ajetin 16 thëtë, të të gjëfë gjurubuhum anil në dha gjëri. Besimtarë të mirë tim, muslimoni mirë, kur është në shtratë i shtrimë, për të pushu, për të fjetur, a i nuk qëtësohet. Kër i bije në mend gjëndeti, a i ngritët nga shtrati, nga se dëllë me adhuru Allah. Ndërsa, Allahu Gjelal me erë një pamje tjetër të hipokritve, wa i dhe kamu i në salet i kamu në kusare. Hipokritët, kër ngritët për namaz, ngritët me përtaci, me dembelin, Allahu në rujtë, Allahu në rujtë. Qështja e katërt dhe e parafundin, dëshiroj të cili disa shembuj të pakt nga gjenerata e mirë e hershme musliman të mirë në ambicjen e tyre të lartë karshi i badet. Të ndruar vëzër, ne kemi nevoj që ta inkurajoj vetën, ta edukoj vetën të kemi ambicje të larta në sferë e i badetit. Për shembu, me lejoni t'ju kujtoj një hadith të cilën të gjithë ju e dini. Thot i dërguari i Zotit sallallahu alaihi wasallam. Thot sikur njerëzit në të vërtetë të dinë çfarë vlere ka me dinë e Zotit, edhe çfarë vlere dhe shpërbimi ka rishti i parë, safi i parë, ata do të garonin kush do ta thirrë Zotin i parë, edhe kush do të radhitet në safën e parë. Disa njerëz janë për u çuditë. Ka orë në gjami gjysë ore para e Zotit. Vën
Ai rrin atje në fund xhamis, është pushteti. Nuk vjen me ul në safin e parë, në rreshtin e parë me Zot me atë. Dhe ai ka ardhur gjysmorë më herë, as kush nuk do në xhami. Dhe ai lejon që të tjerë të futen në safin e parë e ai nga neglizhenca nuk rallitet në safin e parë. Shiqoni pejgamberi alayhissalam po u flet njerëzve me ambicie të larta. Sikur njerëzit t'ia dinë vlerën, çfarë vlere të madhe ka me thirrje zanin. Për ato, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë, muezinat në ditën e kiametit e kanë qafën e gjatë. Dhe qohën ndalon për njerëzve të tjerë. Në xhenet muezinat e kanë qafën më të gjatë. Se sa njerëzit e vendon. Njerëzit të tjerë në xhenet do të bëjnë pyetje, do të thonë, kush janë këta njerëz me qafën e gjatë? Do t'u jepet përgjigje, këta janë muezinat. A ka më të mirë se sa ti me e thirrje zanin, me thonë Allahu Akbar, Zoti është më i larti. Njerëzit janë të hatuar, njeri është duke bërë tregti, njeri është duke punu, muezini thotë Allahu Akbar, erdhi koha me lodhë dunjan, Allahu është më i larti. Çfarë shpërblimi të madh ka ai i cili u përkujton njerëzve lidhjen me Allah. Për ato Allahu i privilegjon këta ditën e kiametit, i nderon i kanë qafat e gjatë. Dhe gjeni, do t'i përmendit dhe dy shembuj tjetë, me të vërtet këto nuk përkojnë për kohën tonë. Parametrat e kohës tonë edhe ambicia e njerëzve të kohës tonë nuk i pranan këto dy shembuj. Këto dy shembuj që keni me i dëgju, këto jënë shembuj nëse ne bëjmë krasime me parametrat e kohës tonë, gati jënë të pamundshme. Thot njëri prej muslimanve të mirë të hershëm nga gjeneratat e para, thot 30 vite, 30 vite kam pas dëshirë me shku në fur, a thoni fur, fura butis, me e ble një ushqim, një specialitet i caktum, si me thonë një samona, thoni samona për simita po. Thot 30 vite kisha plenë dhe kisha dëshirë me shku me e ble një simit në një fur të caktuar, ka qenë një specialitet. Thot mirë po e kisha kohën me shku me i dëgju hadithet e pejgamberit edhe me i mësum nga hoxha, edhe i kisha dy sfida para vetit. A me lor një dit mësimin që kisha me dëgju hadithet nga hoxha e me shku të fura me e blini simit, 30 vite nuk ka pranu një dit me hu nga prezenca e ti me marë mësimin. Një tjetër thotë kështu, thotë e kam pas një hoqë që ka qenë në kohën kër ka jetuaj, ka qenë hoqëja me i dituri me lezimin e Kur'anit. Për me shku me marë mësime për lezimin e Kur'anit nga këj hoqë, thotë kam vitë me shku në kohën e Sifyrit, me në zonë rendin. Thotë kër kam shku në gjami, i kam gjithë 30 bura para me. Thot jam detyru me pri derin kohën i këndis për me marë rendi mu me mësu Kur'anin për ati hoqës. Kur është shku me e kap rendin? Në kohën e Sifyrit. Në kohën e Sifyrit, a thoni Sifyrit. Në kohën e Sifyrit ka shku me e kap rendin. Kur ka shku në këtë kohë i ka gjithë 30 njëzë për atina e kanë të kap rendin. Këj ka pri deri sot Allah, Allah, ma shumë se 10-12 orë me pritë, mirë po ambicje e lartë. Ambicje e lartë për me bo për të mira edhe për me marë gjennetin. Dhe fundit të vëzër, përfundimi i mirë në botën tjetër, në botën e përjetësis, u vjenë vetëm atyre që janë me për mirë. Edhe këtë hadith tani të sërin dhe ta dëgjoni, edhe këtë në kalonë për shtypje të madhe, binëm me këta vëzrit që ka marë prej pejës, e kemi diskutu rrugës këtë hadith, këtë porësit madhe të pejgamberit alayhissalam, thotë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allahu yughidu kullu ja'dharin jawwar, Allahu i urejn gjithë ata njerës që janë megalomanë, që janë kryeneqë, që janë të vrashtë, që janë grindavecë. Pastaj vazhdo në hadithi,
سخاض في الأسواق. الله يريد إلى تنيرس شن بازار ذا نتريجة ين جرمجي ين نيرس شئين بنوهن فستاي جيفة بالليل. الله يريد أتنيرس شناتا ين سكر أتاني كان بروغلما كفوما الله بنروف توش جيفة نكو كفوما أثوني من غور Arabisht saksisht është me ngorë. Kufoma, jo që të herë ngorë, po. Mirë po me vëmë e thonë, i ngorë dhërë është diqka. Pse ka thonë pejgamberi kështu? Kjo i bie se një njeri aqë shumë ka pasë angazhim gjatë ditës, sa që kur vjen nata, kur shkon në gjurë, është si kur më konë i ngorë. I vdekë në me një fjallë. E keni po në mejtë njëre, kur jemi të lodhur, edhe nesër njës Kështu nuk duhet jetë musliman. Pastaj vazhdon pejgamberi, "Himarun bin nahar." Thot Allahu i urrej ata njerëz që ditën pardon nga ju janë sikur gomari. Aq shumë punojnë sikur gomari. "Alimun bid dunya." Allahu i urrej ata njerëz që njohin vetëm dunjan. "Wajahidun bil akhirah." Dhe nuk e njohin akhiretin. Shiqoni, këtu pejgamberi i përmendi disa kategori njerëzve. Kategoria e parë, ata që janë megaloman, kryeneç, grindavec, advrazh. Kategoria e dytë, por një kategori të tregtarëve, që në treg nuk sillen me esnaflëk, nuk janë korrekt, nuk janë të ndershëm. Ata për me bëu tregti e shfrytëzojnë çdo metodë të ndershme dhe të pandershme. Kjo është e papranueshme. Pastaj pejgamberi po tregon se muslimani nuk do të jetë i atij që natën kur vjen me fjet, sikur me keni vdekur. Se muslimani natën ndonjëherë zgjohet edhe një 15 minuta apo 20 minuta fal namaz për Allah. I vetëmohet me të dashurin e tij. Po, ne duhet të punojmë, duhet të angazhohemi. Madje edhe puna është ibadet, puna halal është ibadet. Mirë, po jo deri në atë masë sa që ne i harrojmë obligimet që i kemi ndaj ahiretit. Dhe e fundit të vëzër, ne po e përmendi një fjallë të Omerit radiallahu anhu dhe pastaj po e përfundoj me një hadith të pejgamberit alayhis salam. Thot Omeri radiallahu anhu, wailun liman kanat dunya amaluhu wal khataaya amaluhu alimun bi amri dunyahu jahilun bi amri akhiratihi. Mirë për një njeri, mirë për atë njeri që e tër shpresa e tij, e tër ëndra e tij, i tër pasioni i tij është dunjaja. Ka bën? Ne duhet të shfrytëzojmë dunjën, se jemi të vitë të dunjës, mirë po jo me llogaritë e ahiretit. Nuk duhet të jetë e të shpresa dhe ëndra jonë dunjaja. Thotë mirë për atë njeri që veprat e tij janë gjunat. I mirë ai njeri që njeh vetëm dunjën dhe nuk e njeh ahiretin e tij. Ndërsa në fund thotë pejgamberi alayhis salam në hadithin të cilën transmeton Imam Tirmidhi, "Ma ra'aytu mithla an-nari nama haribuha wa la mithla al-jannati nama talibuha." Thotë pejgamberi alayhis salam. Çudi, thotë, unë çuditem me zjarrin e xhehenemit dhe me atë njeriu i cili nuk ik prej zjarrit të xhehenemit. Thotë dhe çuditem për xhenetin dhe me një njeri i cili nuk e kërkon xhenetin. Që i bie, a i cili dëshiron të shpëton xhehenemin, do të ik nga xhehenemi. Si kemi mundësinë në ik prej zjarrit? Ne kemi mundësinë në ik prej zjarrit kur ikim prej atë në veprave që mund të na çojnë në zjarr dhe bëjmë vepra të mira. Çuditem me xhenetin, me atë njeri i cili nuk e kërkon xhenetin. Si kërkohet xheneti? Xheneti kërkohet me angazhim. Xheneti kërkohet me vepra. Po e përfundoj me një shembull të bukur. Një shok i pejgamberit alayhis salam një ditë pati nderin me i shërbyt pejgamberit me i qit ujë me marrë abdes. Edhe mas i pejgamberit e shërbej i qit i ujë me marrë abdes pejgamberi alayhis salam, pejgamberi ka qenë njëri mirë njohës. Nuk ka ndër njëri në botë që i ka bëndë një të mirë pejgamberit e pejgamberit nuk ja ka këthy me më të mirë. Mas i kë njëri i shërbej pejgamberit duke marrë abdes, pejgamberi alayhis salam tani e shfrytëzoi rastin nga mirë njohja dhe vrijaria e tij i tha, kërko që ka pëtë. Allah. A mund është me imaginu vetën ti me pas këtë ofertë, po të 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 i dërguar i Zotit urdhra. Që ka pëtë? Cila dëshira ju? K
ky kishte qenë i mençur, shumë i mençur. Që çose i mençur. I tha, "Murafaqatu ka fil jannah." Tha oj të guari Zotit. Dëshira dhe kërkesa ime është të të shoqëroj ty në xhennet. Allah. Që çoj, ky ka vujt me dhon po e duri 20 mijë. Ka vujt me dhon po e duri 1 milion dollar. Kushtimisht, ka vujt me dhon. Çka do që kish kërku nga pejgamberi i shkëcu. Mirë, po ky ishte shumë ambicioz. Tha, po e dëshiroj shoqërimin tënd me ty në xhennet. A dini si ja kthej pejgamberi në santin? Tha, po, do ta kesh shoqërin me mua në xhennet me një kusht. Vetëm një kusht. Fa'in ala nafsika bi kathrati as-sujud. Tha, nëse do të mbukon me mua në xhennet, atëherë sa më shumë bën sejdë. Namaz. Ama në xhennet pa namaz ka një vërtet. Të rëmë kësë u thoni, isha Allah, Allah në ndimon në badihava. Se di e keni këmëtu këtë vjallë, këtë. Dhe bëk, Allah, a ka më, Allah, Allah, Gjirale, ka më shire në madhe, ka më cimi njeri me ndihmu dhe me thale dhe pa më rrit, mirë po, parim ishtë Allah nuk i ndihmon dhe nuk i thale, jo më rritonit. Allah, jush për blef të gjithëve për respektin dhe për durimin që bërë, Allah në mundësof që ta përjetojmë lezetin dhe klasin e durimin, Allah në mundësof që ti prekim gjennetet më të larta të Firdausit, Allah në mundësof të jene Firdausin, prinderve ta dhe barë muslimare, Allah në është problem të gjithë dhe për mirë kuptimin, për respektin, Zotë është problem, ka në mërës. Hoqë, indërruar, e nëzboka Allah të shpërdef, Zotë i shamë, mundin ka shpërblen në gjithë mirë të kësa jetë dhe tjetës të ndër edhe tjetës tjetër. E lusë Allah më të leshanë në këtu bashkë në presit e mirë dhe me modrë dhe mirë muslimane që Zotit të abëjdu në dritë edhe të lecoj qdo halë dhe qdo brendë kësa jetë dhe tjetës tjetër dhe të rrujë familjen, fëmijët dhe gjithë që ke e përzemë. E lusë Allah më të leshanë në të tjapi dhjetë dhe bishë në plati të ndryqoj shpirtin, mendjen dhe zemrën me dritën e Kuranit, të lutem Allahun dhe Xhelalul që të çtoj të shërimin dhe forcën për punën e fesë, të lutem Allahun dhe Xhelalul të bëj shëmbull të ndar, ashtu sikur se jeni, ta shtoj Zotit që Xhelalul mirësinë edhe ujërinë edhe çdo gjë që mund të ndihmojë në këtë jetë edhe në jetën tjetër. Hoxh, Zotit shpërblet edhe përfundimisht për respektin. Dhe zërë të dërruar dhe juve, Zotë ju shpërbleft për respekt në përgjimin, e lusë Allahun që leshanë mund që gjithet në faljet në mëshirojë. Amin. Amin, Zotë ju ndërruar të gjithet.